Më duket se madje ti je nga Saranda apo jo Akil? Gjirokastra. Nga Gjirokastra. Kështu që edhe ajo nga Gjirokastra është me origjinë të largët të gjyshit të nga Qeparoj. Po, nga Qeparoj. Të gjyshit të Hallës. Mirëmëngjes Akil Osmani nga Meteo Alb. Përshëndetje, ja ku takohemi si çdo të hënë së bashku. Mirëmëngjes. Akil, një duart rokitje për ty sepse ke dy javë resh që nuk gabon ditë. Jo të gabosh moment, po ne them thot Akilit të enjten ka diell pik. Mos e diskutoni më të dashur miq, kështu që hapini veshët mirë dhe dëgjojeni se si do të jetë kjo javë, si do të jetë java. Pik, thashë, mos e kishe pika diellit nuk do. Ah, jo, jo, pik në sensin që nuk diskutohet. Jemi për pik. Eksakt. Akil, si do të jetë java? Kjo javë mbetet e ftohtë dhe e kthjellët edhe nesër, duke bërë që vlerat termike të luhatë nga -11 deri në 10 gradë Celsius. Tu gabove Akil. Në zonat e thella malore. Akil, tu gabove. Si java do të jetë e kthjellët dhe me diell deri nesër? Deri nesër, pasi javë quhet kjo, praktikisht sot. Ditës më ku, pritet të kemi prezencë të vranësirave, vranësira të cilat do të shtojnë gjatë ditës së ende duke sjellë rreshtje të pakta shiu dhe dëbore në skaj verior dhe jugor, më pas e premtja dhe fundjava, sjellin rreshtje shiu kryesisht në pjesën më të madhe të ulëtësirës perëndimore dhe shfaqje të rreshtjeve të dëborës në zonat malore. Kështu që kjo javë do të jetë alarmishme, pasi do të kemi fillimin e saj të ftohtë por të kthjellët, pasaj mbyllet me një me temperatura më të ngrohta duke bërë që minimumet të gjitë në vlerat të -2 gradë Celsius në zonat malore, ndërsa maksimumet jo më shumë se 12 gradë Celsius, por që me ardhjen e këtyre masave të ngrohta ajrore në territorin shqiptar, kemi dhe rishfaqjen e rreshtjeve të shiut dhe rreshtjeve të pakta të dëborës në zonat malore, kryesisht në verin mbi 700 metra mbi nivelin e detit. Tani, pyetja më e rëndësi për gjithë ne në këto momente dhe ti e di, do a bie borë në Korçë, a do ketë borë në zonën e Korçës? Era, mjaftë dhe partë, kush kishte për të bërë foto i bëri? Në fakt, fundjava që vjen sjell një rritje të vlerave termike, po, zonat veri lindore dhe jug lindore, kryesisht ato malore, mbeten të rezikuara nga rreshtet e pakta të dëborës. Të rezikuara, që fjallë është kjo akim. Që sërish mund të kemë mundësi shfaqje të rreshtjeve të dëborës në këto zona. Të lutem, të rezikuara, do të kenë fatin, thuaj. Se do shkoj njështë dhim foto. Po në logara, do bje dëborë në logara që dhe këta të blorës të vend të bëjnë një foto? Sigurisht që duhet të vend më mirë në zonat jug lindore, pasi kryesisht Vlora, po gjithë shtrirja, perëndimore territori shqiptar do të jetë ekspozuar më së shumti nga rreshtjet e shiut. Kështu që më mirë është të vendosen drejt zonave juglindore ose veri lindore ku dhe rreshtjet e dëborës pritet të jenë më prezente. Ja, kështu do të jetë edhe java sipas Meteo Alb, sipas Akil Osmanit, i cili nuk gabon kur, po këtë javë s'na dha lajme të mira. Lajmi mirë që do kemi rritje të vlerave termike, por shiko, babai më ka mësuar, Akil një sekond, babai më ka mësuar që çdo gjë që thuhet para fjalës por nuk ka asnjë vlerë. Është e vërtet, por duhet të kemi kujdes për sa i përket. Pra, është e vërtet, por do të kemi kujdes për sa i përket trafikut detar, pasi pritet që nga e premtja dhe fundjava të kemi shtim të intensitetit të parametrit të erës, duke bërë që shpejtësia e saj her pasere në intervalet të shkurtra kohore të shkoj edhe mbi 60 km për orë, duke sjellë një problematikë për sa i përket trafikut detar. Unë jaktin time kam ngritë në tako, kështu që jam në regull për këtë sezon. Do ta hedh në det, parashikohet nga gushti për bërë një udhëtim, ndoshta në Maldive. Që unë po ne që kemi aviona, helikoptera, çfarë do të bëjmë? Ja, asgjë, jeni mirë, s'keni probleme. Mos është era shumë e fortë. Akil, besoj tham të gjitha me pak fjalë, do të kemi rreshtje shiu prezente në vendin tonë edhe dëbore në zonat ndoshta pak më të ftohta të Shqipërisë, ndërkohë që do të kemi një rritje të lehtë të temperaturave. Nëse unë e kuptova saktë të gjithë për mbledhjen që ti solle. Po, kemi një rritje të vlerave, por që do të jetë ndjeshme, pasi nga -11 gradë që jemi sot në vlerat minimale, pritet që në zonat malore të shkojë në -2, pra kemi një rritje me të paktën 8 deri në 9 gradë Celsius. Kështu që do të kemi një fundjavë ngrohtë. Faleminderit Akil. Lajmi mirë është, po do të jemi të ngrohtë po të lagur. Të lagur. Akil, shumë faleminderit, ju urojmë një ditë të mbarë.